quhet tubimi javor që kryejnë muslimanët në xhami dhe në cilën ditë është ai? Muslimanët çdo javë kanë obligim të shkojnë në xhami në ditën e premte dhe të falin namazin e xhumas. Krahas faljes që ata bëjnë në xhami, ata gjithashtu janë të obliguar të dëgjojnë fjalimin javor që mban imami, hoxha i xhamisë. Çfarë obligimesh kemi ndaj prindërve? Ne kemi shumë obligime ndaj prindërve, pasi ata janë shkaku për ardhjen tonë në këtë jetë. Ata duhet t'i dëgjojmë kur na urdhërojnë për punë të mira. Kujdesi ndaj tyre duhet të shtohet kur ata plaken. Çfarë obligimesh kemi ndaj farefisit? Obligimet tona ndaj farefisit janë të shumta, por ne duhet t'i vizitojmë ata dhe t'i interesohemi për hallet e tyre. Çfarë obligimesh kemi ndaj fëmijëve? Fëmijët duhet t'i respektojmë dhe t'i përshëndesim. Po, ke të drejtë, se Muhamedi a.s. na ka treguar se Xhibrili e ka porositur shumë atë për të respektuar fëmijët.